Të dashur miq, sot Shkodra ndahet me njërin prej bijve të saj më të shquar që i dha nderë. Një superyll i vërtet i futbollit të Shkodrës dhe të kombit shqiptar, të pavdekshmit Ragami, ndaj dhe për shpërnderimin ndaj ti, ju ftoj të mbajmë një minutë heshtje. I përjetëshëm kujtimi Ramazan Ragamit, yllit të pavdekshëm futbollit shqiptar, adetarit të flak, qytetarit që u ndjen gjithjetën e tij krenar me Shkodrën dhe Shkodranë.